Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, mirë se erdhët në misionin Këndë Vështrim këtu në Radio Televizorin Adrianet. Unë sot jam me publicistin, poetin, mjeshtën e madh, Agim Doçe. Mirë se erdhët, Zoti Doçe. Mirë se erdhët, faleminderit. Zoti Doçe, fillimisht do nisim me një debat të shkaktuar nga një postim i Ministrës së Kulturës, Mirela Kumbaru, në lidhje me himnin e flamurit. Ju vetë si e pritët këtë postim të Ministrës Kumbaru? Që është vërtetë, unë pash një karikaturë të orkestracionit, të aranjimit, të interpretimit në një link të YouTube-it, sepse Kumbarën nuk para e ndjek, asë në Facebook, asë në Twitter, asë kërkun. Dhe s'kam nërmën të ndjek, sepse ajo ka punën e vetë, që s'ka si lidhje me kulturën. Unë kam punën të eme, jam një kryus. Ajo që ka pashur në ty, me muzikë edhe tekst Ciprian Porumbeskut, një rumun, përshtatur në Shqip nga Aleksandr Stavre Drenova, Azdreni, a rumun, më kryoj përshtypin që ai mund tjetë një hymn për LGBT-n, po jo për kombin shqiptar. Disa e kanë pritur edhe mirë, si pas komenteve, pas... Ato që e kanë prit mirë, të sponsorizohen nga ai televizion, që s'po du me i ban reklam, se gjithçka që del nga goja ime është reklam, herë pozitive, herë negative. E mani mend kur erdhi presidenti George Bush, që u transmetu lajmi në fushkruj, i vollën orën e dorës George Bush. Dhe masi jave kur arriti në State Department, George Bush Jr. deklaroi, ma i sigur ti isha në fushkruj se këtu në Washington DC, dhe në zori orën, sepse gjatë takimit, entuziasmit, atmosferës estive që a i shkoj në fushkruj, njerëzit të tërhiqin nga dora këshu, dhe kur tërhek tjeti nga dora, ky rrypi sahatit edhe mund të dëmtoj, por nuk po dëmtoj dëzhurni i Komitetit Partisë Fushkruj Sat Kruj, dëmtoj presidenti Shqiptar Dashës, George Bush Jr. me etnopsiqik nga Texasi. Shteti Texasit ka etnopsiqik kaubojse, nuk ka etnopsiqikën e Belgjikës, atë Hollandës, Francës apo Gjermanisë. Dhe e hoqë i orën, masi javet, u transmitu në televizionet e tjera, pro imajit shqiptar, deklaratët George Bushit që bani dhinshkë në New York Timesi, edhe Herald Tribune që unë ndjehem më i sigur në fushkruj se sa në Washington DC. Dhejse, aji stacion televiziv që edha këtë lajmë me knajsit madhe, pa dëshim që sponsorizohi nga dikush. Dhe aji dikushi nuk është vështirë mu gjetë. Është qifuti i hungares, George Soros. Aji që po shkatëron të gjitha ish vëndet e lindjes me politikën e ti prej jahudije. U që mu nuk me emocionojnë se qka japin lajmë këto stacionet e tjera televizivë që thonë në licencët e tyre televizion kombëtare, në fakt bëjnë politikë antikombëtare. Të është i për të hyrë në debat, mora vesh i ishtë drejtori partisë demokratike që i thoshin kryetarë, Tritan Shehu, se kryetarë ishte Berisha gjithkohën, edhe kura ju e mnu kryetarë dhe me. Apo Luan Mersin Rama që është nën kryetarë i LSI-së, kanë reaguar për të kishë lidhje me këta. Kanë reaguar kundër këti i hymnit. Të që për i djeni në teleshikuze, në kohën kur skraparlit në parlamentin e Ahmet Zogut propozun për mret Ahmet Zogun, jo si rrenjë këto pseudo historianet, e ka materiale, ka arkiv të tanë, Ahmet Zogun ato e propozun për mret, nërsa Hasjan e Kuksit propozun Avni Rustemi. Pra këto antipodet politikës që rështohen në faktologjin historike, jo në histori për histori, që i kanë bërë këto pseudo-historiantë, që i kanë rritë deri aty sa atë rënë që i kryetari lidhe së prizernit ka kenë Abdul Frashi, s'ka kenë kur, ka kenë Elias Pashë Qohu, ose Elias
pash Dibra, që shkriu gjithë pasunin për me ba në 1878 organizimin e lidhjes Prizrenit. Fakt është që sekretar për marrëdhëniet me jashtë u zgjodh Abdyl Frasheri. Po s'ka kanë aty në Prizren në mbledhje. Asnjëherë. Nësa ke kanë ti në Shanghaj, kryetari i televizionit Qingishin Hua, që e ka kinë një televizion privat. Kanë deformu shumë gjana dhe faktologjia historike është tjetër, historia e historisë bame nga fitimtarët është krejt tjetër. Atëherë shkojmë në atë boshtin që në intereson ne dhe që teleshikusit të nërum të Adrianet, stafin e të cilit me në kryty, ju falënderoj nga zemra, jo se s'kam se ku flasë, se unë ftohem nga shumë televizionit dhe shkoj atje ku emocionet më japin ritmin normal të zemrës, 80 rrahje në minutë. Falënderojmë, zoti Doçi. Kështu që emocionet e tjerëve për atë karikaturët të hymnit, i cili në strofën e kritikume dhe nga një që i thot vetës disident, Ismail Kadareja, që kur unë baja kang me Parashevi Simakun, një vajzë nga Kavaja me 14 fëmije, duam lumëtorin, a i bate kangën, martohet mësusja me i traktorist, gëzon i gjithë shati socialist. Donë edhe çmim Nobel, zëtë një ati, nga Akademia Franceze, ka marë kalorës, neri tu e kalorës, neri ati, pa i ka hypë kalit mrapsh, që nga momenti kur, ne pritnim ndryshimet, pritnim një les valesë në 90-ën, a i ikun Turre i Fel, dhe nga Turre i Fel, thot gjana që së mund t'i gëltisun, mund t'i pëlqejnë Tauland Ballës, Erion Braqës, e tjerëve, po mu jo personalisht. Në kushtet e një stresi shpirtënor, e një kaosi demokratik, dhe një tranzicioni të jetë gjatë, mendoj që ky hymn mund të përfaqësoj këta që quhen, vetë quhen rilindje, dhe unë i them ripjellje. Së mund t'jenë të rilindës, rilindës ishin ato të mëdhej të kombit. Ato që u përpoqën të banin atë që bani dhe Italia në Republikën e dytë, Rinascimento. Më dhej që e bani bile që u dho që ishte një shqiptar arbëresh, Giuseppe Garibaldi, e të tjerë. Kështu që studiot televizive, të stacioneve televizive shqiptare, janë suporte të një force politike, të një klani politik, të një sekti, po s'kan të bëjnë absolutisht me idenë se qarë hymni ju duhet shqiptare. Dhe ky Kadareja pa shkru për 4 vargje që në fakt kur nuk janë kënu, se zoti vete tha me goj, që sa janë kombe për mi dhe, veç Shqipëria do të roj, a këtonë se zoti është me ne. Pa dali herë, po kombet e tjera, do shuan e vetëm ne shqiptarët, do të mbjetojmë dhe, pra është një poezi, në fakt, makabre, terroriste. Në strofën e dytë ati, Qipriam Polumbesut për shtatë në Shqipë nga Zdreni, thohet prej lufte veç a ju largohet që është i lindur tradhëtor. Tradhëtor nuk lindë, zëpëni, bahësh. Si që bahë Hamza Kastrioti, nipi i Gjergj Gjompali, Gjergj Kastrioti. E kontestoni dhe këtë pjesë, dhe më thonë. Po pa tjetër. Dhe më thonë, do ishte shumë ma mirë që zonja Kumbaro të mledhë një këshilë, kryusish, eminent, me vlerë. Unë do t'i ftonja teleshikusit e ndëruar të Adrianetit të futen YouTube dhe të shikojnë poezinë e Gjok Becit të perla që është interpretuar nga e madhja mretnesha interpretimit Vaçezela apo Gaqo Çako dhe këngëtar tjerë me muzikë të Fehim Ibrahimit, e ku ka si ti moj Shqipëria ime, moj Fisnikja për Migur, rrëll në kange ligjërime, balë larta me flamur. Ashtë vërtet,
mund bëhet hymn, ose të bëhet një vepër e Mjal Gramenos për më mëdhen, vrapon një burra se ka me prit, për dhen e nënës, për dhen e babës. Ashtë bën vitet e mretit zokë se hapa shumë edhe mund të hutohet në i teleshikus si nuk i pëlqen e vërteta, po i pëlqen indoktrinimi. Indoktrinimi. Në komisionin e drejtuar nga një ministër arsimi aso kohë, Marash Ivanaj, u ba kërkesa e gjithë krijuese për me ba hymnin, me nërshu hymnin, se patë reagime. Në kone a me zogu ka pas atë dhetarë dhe nacionalista, nuk e kanë shpi këta që 46 vite dhe këta 28 vite me tranzicion e kanë bava shqiptarin super stresu. Do bëjmë hymn kombëtar, sillni propozimet, kanë shku poezit, ka qenë një gigant, Kristof Floqi. Dhe unë në antologjinë e letërsisë shqiptare, përgatit nga profesor Lazar Fishta, 1922, Lazar Fishta, Adjerj Fishta, tregohet me rall hymni fjamurit, i kanë thënë, gegët fjamur, se është fjam, është shpirt. Nërsa Adjerj Fishta, hymni fjamurit, ka pas dhe kandidatura tjera, po unë do i citoj vetëm Kristof Floqin, një burë shumë i madhë, një poet gjigant, se përmend kërkush. Asë nuk ekziston në këto arkivat për t'i dhanë një titull, Meri, se ai kanë rru jetë, dashi. Po përfaqësuesit familjes ti, një titull, Rilinda, si vërtet. Ai thotë Shqipja prap i hapi krahët, mlodhi zojt në flamur. Letëm lidhen gjithë shqiptarët, koha thotë o sot o kur. Dhe mund kanë shërby si frimzim, edhe atë Gjergj Fishta, që i këndon hymnit flamurit. Dhe që ditrisht komisioni nuk pranoj, metin fuqia Zdreni. E një shoqata dhetare kulturore në Bukuresht, e themelume nga Halim Gjello i parë. Jo, a ky Halim Gjello që e pushkatu në e rëstu në e vrani, thanë puqist. Jo, Halim Gjello u shtaraku që i kishë maru shkëllqyshëm Frunze dhe Voroshilov. Pa ka qenë Halim Gjello i parë. Dhe shoqata Zdreni, e themelume në Rumani, një ndër liderë të saj, ka pas një arumun nga Bobo Shtica, që ishte dhe kryetari akademisë të letërsisë të poezisë në Rumani, Viktor Eftimiu. Dhe ka prit ma djetë dy herë edhe Enver Hoxha të këtu në Shqipni. Pase i ra një hemoragjitë cerebrale në Pogradec, ku shkoj me taku Lazargushën, ose Lazgush Poradecin, dhe Mitër Paskon, ose Mitrush Kutelin. Që ka bërë një perlë poetike, Mitrush Kuteli, interpretu në njërë të përsosën nga Mirush Kabashi, që është mjeshtër i madhë dhe kudion. Që thot jam shqiptar, pa i shqiptar e kosovar, zote krenar, në këtë dhe që e kam si fe. Je ti morshja i zi, unë kam kënë dërnë shumë a di, kur s'kishtë asë njeri, e tjerë e tjerë. Pra, këto i kënë gjithmonë për kryusit, e kangve patriotike dhe atë dhetare, magja dhe ajo që ati ku jam le rritur në Shkodër, i quhet Amza, frëmzimi. Të shdi, unë se di kush i ka frëmzu këto, edhe mërdi shumë turp që i pash bilet disa mishtmi që këndonin në këtë karikatur. Kjo është karikatur. Ajo nuk të emocionon. Është 10 herë më e mirë kuqezi ajo që interpreton po sponsorizimi Top Channel, Elvana Gjata me ato tjerët për tifozat AK. Aleancës kuqezi. Që dështoj. Ai shpirti
ai vrulli që përgatiti ky djaloshi i ri Kreshnik Spahiu. Atëherë në këto kushte u mlodha i komision dhe nuk u pranu që ishin perla jo vetëm të Kristof Loqit, jo vetëm të atë gjithë shfishtës, po dhe personalitetet të mëdha si Luiz Gurakuqi, si Theofan Stilian Noli. A? Ka variante për hymn flamurit. Kosova ka vetëm muzikë, nuk ka fjalë. Pa tekst, po s'ka tekst. Sepse kështu e duan Kosovën ato, jo vetëm hymnin pa tekst, po mundësisht edhe pa ekzekutiv. Deri në ato idiotizmat me shit troje. Unë i kam shumë për zemër luftarët e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Dhe kur bam me Zhulalin edhe Ari Vladin atë hymnin e UÇK-s, unë s'kam lujt me shme thanë, i që një porumbeskun e veni doqin me poezin e ti. A jo, absolutisht, se aty thot, se këtu jam den baba den, për Kosovë jaf shvjetin den. Ta që unë të kërkoj njësit të le pak vetëm si në gjurës, po ju jeni respektu. Jeni interesant, dhe më thënë, në po, të... Jo, po, është problemi po, që unë përbi... Po, silni gjitha pjesët, dhe më thënë, po im lidhni për të bërat analizën si shduhet. Për të dartë aty ku edhe teleshikusit do thonë, kjo e ka me vend, së mund të shes vetën lirun. Se me ato tituj që i ka marë, duhet justifikoj. Jeni mjeshtëri madhë, thënë. Mjeshtëri madhë, po tjera kush është banë në Rikombit, tjera kush i kanë dhënë pension të veçantë, këto qeveri që shkojnë e vinë. Dhe së mund t'i themun aty në bani marshin e UÇK-s, hymnë kombëtar, se këtu jam den baba den, për Kosovë jap shpirtin tem. Dukë ishë banë ke falë më i loke, do t'i dalë për zëtë kësaj toke, e tjere tjere. Ose Leonora Jakupin të ajo avritet pa fajsia. Qëllë i digjet toka zjarë, thotë. Ashtë një komë që do liri dhe Kosova është Shqipni. Bukur, shkojmë pak për te i detit aty, se për te ne jemi antarë të Europës, pa në dhanë librez antarësie, pa në dhanë atë kuponin tatimor, që duhet me pagu dhe taksa dhe Europa duhet japin. Si mund të lejohet që Shqipëria të mos integrohet dhe mahet me hatër Serbia? Pse? Është trepsha atje. 24.73% e prodhimit vjetor të florinit në Europë e prodhon minjera trepshës. Ju kujtohet ju se nuk jeni fortiri stari tërgu, kur hynë minatorët në trepshë. Trepshë ka met në hava, se kanë edhe politikuajt italian, edhe politikuajt gjerman, kanë aksionin në trepshë, edhe ka met në hava. Pa jeshtë flori. Dhe që ditërisht deklarohet të viti i thë i Skënderbeut. Qarë viti i Skënderbeut nuk njëhet kërkun. Deklarohet të viti i Skënderbeut. Janë bërë disa aktivitete, faktikisht. Nuk e di çfarë aktivitete, a është bërë qethje dhënsh, a qethje historie. Aja është gjesh gjën pali. A, dhe kështjelar. Në gjithë gjuhët europiane, kështjelës i thëjnë Castro. Kastriot, nuk është ai fshatin Dibër që i tha ky Gjeligjoni, është Dibran. Do tjerë thojnë, jo, është Hasjan. Do tjerë thojnë, është Mirditas. Gjesh Gjëmpali ka atë historinë e lavdishme dhe në vullën e tij originale. Një herë tjetër do flasim për ka vitin e saj. Ai është i Shenarbër. Edhe ka në vull i Shenarbigo. Ato isë CND e lexojnë Iskander. Nuk është Iskander. Iskander ka kënë Aleksandri i madhi Macedonisë, që është një pion. Ne jemi dajet e Aleksandrit madhë. Që shkoj deri në Gjomolungma, Everest, Himalaja, ku kanë metë humësët, fis, që kanë tabjatët, veshjet komtare, si shqiptarët, humësët, që deklarun, në qovë se Sërbi do i futet Kosovës, ne do luftojmë e do shkojmë të mërojmë Kosovën. Unë nuk jam i luftës, se jam zjadhë ambasador paqe, e kam certifikatën ambasador paqe. Me gjithë se paqja në këtë stil nuk më pëlqen shumë i dashnë. Si mundet atërë Vatikani, një shteti vogël, politik bërës,
ti që i tha se li është ajt, atleti Jezu Krishtit, fatosi krishtërimit, 25 vite që luftoj, dhe nuk la dynjet osmane me kap Europën. Ky njeri duhet ishte shembull i një respekti, veneracioni të BE-së, të KE-së për Kosovën. Pse nuk e njeh Kosovën në Vatikan? E mirë, Spanja e di se ka Katalonjën. Rusia e di pse nuk e njeh, se ka Groznin, Çeçeninë dhe Karabakun. Unë nuk jam ambasador as i Katalonjës, as jam ambasador i zvërtetës, si thot i madhi Fejkonica. Falë sa i mirë dite, të krishterë, thot, mbjetoj kjo pak Shqipëri. A e ka mirë, a më thanë, deklarimi asaj Republikë Katolike? Jo, më nimim. Se kanë arë mirëditorët deri këtu dhe Lordi Grey, ministri i jashtëm, kur doli ky dum babën, ky Haxhi Qamili, që u quajt Bashi Bozuk, dhe historianët e Shqipërisë u përpoqën me i bën qefin në Roz, se tha ju nuk jini në metro mo, si fliste në veri. Ki bëri reformën agrare, qa reforma agrare bërë? Reforma agrare, kur Osman Picari, Mirteza Arbana dhe Haxhi Qamil Xhameta veshën gjokat, bën një luftë në Shijat dhe thoshin dum babën. O qilë babë do mërë zëndë? Baba që e majti 500 vjetë në nën Rumelie, nën Perandorinë Osmane, ka kënë 39 kryeministra, vezirë shqiptarë dhe 27 Sadriazem, kryetar bashkije, pra në qovë se vëngjushi është Sadriazem, vezirë është Edi Rama. Qovë se i, jo, si i shpjegoj ma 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 si titull, si ofiq. Në kënë shqiptarë që për të marë një shane, nuk mërësin dekoratat. Dekorata pa të marë vetëm Pashkovase që u ba guvernatori i Libanit, në Beirut, 1914. Rilinda, stojnë. Mirë, është Rilinda së Pashkovase. Shkodrahate 1914, mishkallit coft, se hynë Malaziasit, u ba jo që u ba. Ky, guvernatori i Beirutit, Pashkovasa, që sërbet i thojnë Vaso Pashic, dojnë me e morë dhe atë, si që i thojnë Gjergj, Kastriotit, Grek i thojnë, aftësin e Jorgos, kjo është Jorgoja, kjo ka Jorgo, a e ka Gjergj. Bizanti aso kohë ishte i fuqishëm, vlezit e ti Stanishi, Reposhi, Konstantini, mund bëjnë mu ulkun pak, po është viti i Skënderbeut, qa do të thotë viti i Skënderbeut? Dy qeverit, edhe Ramushi, edhe Rama, se Ramushi është minor, Ramush, ajte Ram i vogël, edhe Edi Rama, duhet të mledhe njerë kryusit edhe të thojnë, qa menimi keni? Si mund të bahet e mund të kremtohet, jo të festohet, se nuk festohet vdekje herojt komtar. Unë zdi qilin datë do kremtojnë to, do festojnë to. Ha? Marsin e 1444, tetorin, a nënorin e dhjetorin, sa i ka tre data Gjergj Kastriot. Të rëndësishme, do më thonë. Po shumë të rëndësishme, miku im. Atëherë të mlidhen, ti japim mendimin, a modest, a determinus, dhe ashtu, unë shoqërova për shembull monumentin, se isha drejtori përgjithshëm, ndrova 5 ministra mbrojtje, në Ministrinë e Mbrojtjes, që nga Majko, Mediu, Oketa, Imami dhe Kodheli, këtë Mimin. Dhe kemi shoqëru me general dhe me kolonel, herojnë kombëtar, që nga qafë Morina dhe deri atje, ishte i rështun populli kishinarëm nga Gryke Kaçanikut, nga Gjakove, nga Peja, pritin herojnë e tyne kombëtar që u vunë mes, kënej Bill Clintoni, një karikatur skulpturike, më të e për në gjanë me në amikdoklen se me Bill Clintonin, ajo shkulptura ati. Jo, unë jam i sinqertë edhe maj përgjësi për shka thëmë.
është Zahir Pajaziti, një trim që për herë të parë themeloi Shqiponjat e Kosovës. Ai është i Llapit. Ka luftuar Llapi e Gollaku e Dugaxhini, kanë bërë aq lufta, mos e ndoi vuran edhe në Norvegji, siç e kemi tabiat në shqiptarët. Kolonelat dhe generalat e forcave të armatosura të Shqipërisë ishin të përlotur kur ia çum Gjergj Gjonpalin, Gjergj Kastriotin, ishën Arbërin, Sëndërbeun, vështë mos e lani pa emën, se u që dhe një Austriak, Shmit, u që dhe një që ka një sy nga Krushka, një nga Musha, Fatos Teodor Lubonja, po dhe më bashkë mjerojnë komtarë. Shtete që ne u a kemi zili, si Konfederacion Helvetik që quhet Zvicra, kanë bërë legendë për Wilhelm Tellin, nuk ka egzistu Wilhelm Tell, që i vend djalit mollën krye gjujnë me zgjet. Po në Schaffhausen, Zicës, është një kanton afër Ciriut, Winterthur, ja kanë bërë monumentin këy me zgjet. Wilhelm Telli është sajes, është legendë. Pra merr nga irrealia e i bën monument, ne kemi realisht. Ai mbrojti krishterimin. A bani mirë, a s'bani mirë, le të merren ato historiantë. Ju zdo me një hisët, lëj historian. Që që i dashtën, këto tema nuk mund të bëhen me analistë. Prapë nërthojnëse, që janë pengë. Si mund të hidhet baltë në Skënderbeu? Së doshë, mos në doshë ta këto bëhen me qëllujme edhe po të marim rasi konkret himin e flamurit dhe më thënë që të shpërqendrojnë vëmendjen e publikut. Ta është Parlamenti Shqiptar bani 14 seansa për hapjen e dosjeve, nuk u hapën kur. Po tallën këto, janë ca gazetar. Unë ta di pseudonimin, në fakt edhe ky është me pseudonim. Viti 86 dhe 76 ka qenë, se 6-ta është i qof largut, është 36-ta është numri i djallit, edhe i Luciferit. Pyetja është shumë interesante. Për tërhek vëmendin. Shiko, indiferentizmi psikologjik i kombit shqiptar ka një shpjegim. I lodhi tranzicionin i gjatë. Ku ta qosh televizion? Në kohën e smajtës, a në kohën e djathës. O, një eda strukturë. Se drejtore televizioni nuk mund të vesh njerës si s'kan haber. Se qarë thot i madhi, kërë e gazetari shqiptar është Faik Bej Konica. Që thotë, kur bën një shkrim, verifikoje. Dhe gjoj dy këmbanët. Verifikoje, shko në vënd. Këto botojnë rena. Dhe ka arrit psikologjia kohë i shqiptarë të besoj ma par renën e thashatheme se sa faktin. Faktologjia është të dërgjallë. Nuk mund të hedhish balti mi disa gjana që ja të marim një dursa këtu. A tha na Spiru. Nako Spiru. Tri herë ja kanë thuj bushtin, tri herë ja kanë hek emnin. Ai një njeri atë dhetarë, mik me familjen Dovana. Stadiumi ma në emnin Niko Dovana. Po, vërtet. Që janë një shqiptare, familje vërtet shqiptare. Pa mërësi se Athanas Spiru, që ishte faktikisht u dhejtë i rinis shqiptare antifashiste gjatë luftës. Partizane, s'po ka rëndësi. Ajo ka qenë luftë antifashiste, po jo nacional shqiptare. Se trojët tonë në Malzi, në Kosovë, në Nishë Republikën e Macedonisë, në Qamëri Ulanë, ja falen dreqit ato troje. Dhe në këto vende, nuk mund të mos i përgjigje me sinceritet, pyetjes tuaj të sinqert. Këto për me qorrolleps këtë popull, bënë edhe shpikje. Drejtoria përgjithshme e centrale elektrik, po futem pak në atë për cilin jam diplomu. E kene në profesion e po, kishte për nevojat urbane të populatëve në fshatra, lokalitete, qytete, nërmarin elektrike komunale. Asaj ja jep të DPC-ja, dhe kishë inxinjer taft. Vike pas të në durës, kolegë që kanë kry me mu fakultetin, që nga Selimolla, Ilija
Bozo, Ismet, Mehmeti, inxhinier elektrik shumë taft, kanë majtë magistralin elektrik nevojat e Durrësit. Tash i kanë kriju 5 kompani me vjellë. Këme vjellë, gjepin tanë, të taksa pagusit. Jo qes, jo kesh, jo oshe e, jo ere, e ku dim, këto jashesin njëni tjetit duke rriqmi, maj nga 200 njerëz në punë, për, se rogat ku dhe i marrin, të taksa tu e edhe të mija. Dhe shkon ligji energjisë elektrike futet për 3.000 lek, në burg tjetër, vret dhe vetër. Pse politikë sociale është kjo. Në kjo se i kivu emnin forësës tane politike partia socialiste, kërë fjallë është anë sociale. Kur them anë sociale, ti rishishëm nevoja që ka kombi jotë, jo të sakatosh me taksa, të bëhet kryetari bashkisë, ndërtusi, që do me shqit betonin e vetë. Në bo faqja zes Durrësi. Beton, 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 beton. Kush i banë të gjanë? S'pa s'ka përgjegjësi. Faktikisht asnjëra forës politike nuk i qëndronë në linjës a. Edhe të djathët, bëjmë politikat majtë. Ja, ta, ja, ja, nuk ashtë ta ma nësa. Në parlament dhe në komisionet parlamentare, kur ndizën kamerat, unë kam respekt për kamermanët, bëhet alibia e sherrit. Kur fikin kamerat, ndajnë paret. Kanë dal nga njëjta mitër. Më thonë, këtu nuk pat revolucion, as evolucion, më di. Se nga studentët, më kujtoj një emër ti, që hyni për të realizua andrën në ekzekutiv. Arben Broci u vra. Këto tjerët, shkuan në atë botë. Kryetari i Komisionit Nismëtar Azem Shpend Hajdari u vra në prit, në pabesi. Dhe këto student e lvizjes dhjetorit dolën me dy thirrje. Jashtë të burgosërit e mendimit e dumë Shqipërinë si gjithë Europa. Mos do të një kemi 28 vjetë që e dumë Shqipërinë si gjithë Europa, e së në dojë Europa ne. Dhe së mund të në dojë se filozofia poetike në veprën fishtjane në ka kalëzu kush është Europa. Ta shti unë do të një gjojmë Mogherinin, spakun e takun e rakun e qaja në to që i vinë në thëjnë, bëni këtë reformë, reformët janë dhimshme, edhe me kosto. Psikologjia shqiptarëve është e majtë. Kur se kam besu që në zjedhët e fundit, doja ta shohen 74 vende në parlament partijës socialiste. Kur se kam besu. A kishte defekte? Pa tjetër. Qa është kjo 18 maj mërgurë? Që më lidhët i djathi me të majtin, ba një marveshe që se din populli. Ska transparentës me e marveshe. Ku e keni halin një të dy? Ti Basha, apo ti Rama, falë që ju drejtova ju. Apo ti zonja Meta, ose kërë mali. Mendoni se është fuqi i ke marrëveshje, e fshet, thoi zonë. Unë e thash shumë sinqerisht. Bojnë para kamerave alibine sherrit, fikin kamerat, ndajnë paret më në në tavolin, më kanë lidhje. A ka shërbim informativ, transparent? Jo, qa përret nga forësat politike? Jo, prokurori përgjithë më thotë ky kinezo-amerikani Donald Luja. Jo guvernator, po Donald Lun, vetëm politikuajt e kanë frikë, unë asë kanë frikë hiqë, sepse aji nuk din me naj në shkop të gardit, i themi ne. Sa të me thanë me naj në shkop të gardit? Do të thotë që aji në korupcionin, ka 14 mujë që thotë, dhe t'i zhemi peshku të madhi. Qa do me zhemi peshku të madhi? Qa jeti? FBI-ja është atashu, CIA, qendra e mençurisë amerikane, Central Intelligence Agency. Pse si fut? Nga kush ruhet? Reforma në drejtësi, reforma në polici. O, duhet bërë reforma në politike. Mjaft me politikuaj që kanë shi lam. E mani me një, u vë thesari, u arrestu Katonari dhe Gomari. Shashu, me këtë talen, mund talen me gjithë, me mu jo. Me ju
mund talen nëse ju e pranoni dhe jeni kurriz ullur. Atëherë, qa lëvizje e re do bëhat? Me akademik, dhe unë disa vende i jap drejt Edvin Ramsi. Qa ka bëhat akademia? Pse nuk të rëgon akademia shkencës shqiptare? Ku e ka përqudnu faktologjinë historie? E tjerë, e tjerë. Dhe kur thot nuk i ka pasi pare, për që ka prodhu akademia? Ma dje dhe kur u vu kryetar akademie një akademik, s'kisht as i libër. Nëse respektojmë edhe kodin gjenetik, u bat censusi që e qeveriste një farë Gencpollu, djali i akademik Stefanaq Pollu, ka bat detyrëneve. Pat familje që janë tall, janë deklaru, unë jam grek, unë jam bulgar, unë jam maqedonës, Shkodra thote, e kam gjyshen kineze. Qa është këtë census? Mbi 72% e shqiptarve janë të besimit Muhammedan, ose Islam, ose Musliman. Bukur, pse se respektojnë edhe në ekzekutiv pikrisht këtë percentualitet, këtë përqindje? Si mundet të krijoshin në popull mërzi? Shqiptarët janë përzitur. Braziri, ne po mesim pa brazëri. Vjet u largun 74.600 të ri shqiptarë, nga cilat zona? Nga zonat inferiore? Ato s'janë inferiore, zotëri. Ato janë zona malcore. Morën rrugën e kombit, është krimi madhë, me vu tollin, traun, në zonën e Kolshit, tuneli Kalimashit. Që fshatarët edhe për me shku për halë smundje në Tiranë, duhet me pagu 5 euro, tarif idioteske. Kush i shpi këtë tarif? Atere, rruga e kombit shkon nga Miloti, është ba një autoband, autostrad, autorrug, derin që afmorin ku të kontrollojnë kufirin shqiptar o shqiptar. A tjetë bahit tolli. Plësisht dhe akord jamon. Sepse fshatrat që s'kan rrugë sekundare me hynë autostrad, si Miqmamsi, si Kolqi, si Bruti, që janë fshatrat Kuksit, më kanë 8 vjetë banori Kuksit. Dhe ditën e protestës, unë shkove se kisha takim me shoqatën e veteranëve të luftës shirimtare të Kosovës. Gjavit Jashari, i parë ku shri me Hamze dhe Adem Jashari. Ora, 9.32, ku shofun atje tollin. Qa është këma? 5 euro medalë. Po vinin kuksian të revoltuar. Kuksi është popull shumë fisnik. Edhe në Shqipninë e Veriut, qarku i Kuksit është më i varfëri. Atëherë këto analistë, pse nuk shkojnë në studiot televizive me i trokit ekzekutivit, këtyne ministrave që janë ministrat tenderash. E mi thanë, rezultri, bëje këtu, ate që i thotë Maqedonë si patarin ose putarin, këto bëjnë putan lek. Bënën qafmorin, në mënyrë që këto fshatrat të futen, dhe në atë autostrat, fshati është në zonën linore, varrezat janë në zonën prendimore të linjës autostradës, e marrin arkivolin me dekun, ka hum respekti për të vdekurit që së qohen ma, e më përmi autostradë e kalojnë arkivolin, nga kënej, kënej, se i kanë varrezat, ju ka hy autostrada, autostrada rruga e komit shumë mirë që është ma, po nuk është me përqa, shqiptar o shqiptarët, aji është kufi shqiptar o shqiptarët, autostrada i në umë, është vepra maj madhe që kur pa të thane ishe presidenti dhe ishe kryministri Dr. Berisha, ne do i kërkojmë nanave shqiptare, motrat tona, gratë tona, të shkrinë edhe këto i gjojeli pas të, se di që a shuhën të në Shqipë. Florit, Unazat, Vathët. Filloj rruga projekti Majko. Janë marë miliona taksa, se shqiptarët e Kosovës
kërkonin atë që u mungonte. Kërkonin flamurin, kërkonin republikën, e arritën. Si ka mundësi atë? U qujtë rruga Majko. Nuk e di ku shku në ato miliona, letë përgjigjet. Majko, unë maj përgjësi për tjerë, unë maj përgjësi për çka them. Dhe nëse ka në një që dushon, se këto se janë të vërteta, të vinë. Unë jam gati dhe Adrianet, për respektin që kam, të bajmë 24 orë me telefonat hapur, ti përgjigjem kujdo, pa e të më thoi kush është. Jo të vjeli vnerë si që bajnë të kuj bashkim hoxha. Merë një demek i majtë, mandaj një demek i djathë, kuj shanë këta, a i shanë këto, bashkim i rrinë si ato sahatët me lavjerësë, përta, fërta, përta, fërta. Nuk bëhet kështu politika sociale. Politika sociale ka strategi. Ka dhe taktikë. Me taktikën jam dakord 300% me ju. Kjo është një taktikë me i qorrëllep shqiptarë, çfarë do bëjmë me hymni? O zotni, para 837 viteve është betu dhe është themelu shteti i arbërt. Kushtetutën në San Gallen të Zvicrës, që përkthehet shqip Shëngjeli, Gallen, Galina i thojnë të italian, është hartu nga tre juristë shqiptarë. Shkodran, kushtetuta e kantonit San Gallen. Tjetër, Karl Gega, Austria quajti Karl von Gega, von është emër princëror, dhe 20 markshi austriak, ka portretin e Karl Gegës, autori tunelit Semeringut, që e detyru në ato tjerët, slavo sërbët, se në Austri i kanë respektu shumë, me vra vetin se nuk do pushet, kjo e ku në fakt 2 cm pat luhatin, tuneli Semeringut. A i nga trishtimi, se gjenit edhe mund të avrasin vetën, trimat jo. Kanë qyshën të të thënjishën, dojnë ka vra vetën me Meqeu. Mund të kemë vra unë, ose e ka vra Pascal Milo. Nuk është vetë vraj. Trimi kur se vret vetën, pa i likuidu të tjerë. Dhe, ajo është rilindas. Karl von Gega. Ashtë bënë e herë në i përkujtim, mani me një këtu? Apo një gjoni këte që ungrit me të rinjë të revolucionarën në 67-ën dhe prishi vendet e shenjta, kishat që në Vlash, kishën këtu ortodokse, veja e krishterë në Durrës, pa pasë, rilindas, Jan Kukuzelin, Gjon Gazullin, Frederik Dursakun që janë në arkivat e kësaj pune. Feja islamin së të mollë, lejon patriarkanën botërore të ortodoksisë, pëse është tolerante, o, isi e tërti mërti. Pra, është një detë me diskutime. Dhe unë do të kërkoja, miqësisht, shoqërisht, hajde të bajmë një format televiziv. Ju dhe unë, 24 orë jam i hapun, me telefon, edhe me logon, Agim Doçi kundra gjithve. Por me të vërtetër, vërteta është e hidhur, e vërteta është krejt tjetër pse u dënu ajo që sot u varrosë me nërime, Liri Berishova. Kusi? Ajo i ishte bashortja e Neko Spiros, kurthet e Aliut dhe Qalemanit, e thamë në krytë rallës, Dushan Mugoshtës dhe Miladin Popovicin, të cilët janë liru nga burgu i Peqinit me aksion të një prej matë mirëve, antifashist, Mustafa Gjinishi. Mustafa Gjinishi u vra ma shpine, me 6 gjutë huja, e kishte Myslim Peza, nuk më intereson mendimi tjerë, Myslim Peza bën një qetën e parë partizane. Mustafa Gjinishi është vra ma shpine. Kush e vra? A i qof largu. Po unë sot, nga 85-a, deri sot, do mërë me në rogën, është gafë. Ngri e i vdekur, ha i pull të pjekur. A ti më shku të vori edhe bashorti ati e i shohet mazëni. Ka me ideologjia e ti në psikologji të këtyne, që po të ju bashkë, kush janë të mërë? Kush është ministri i jashtëm? Filani, i biri filanit, nipi filanit. Kush është ministr i mërënësëm? Filani, i biri filanit, ka ba këtë funksion njërën tjetë.
No, nuk e di se nga më vjen kuraja dhe guximi, me sa duket nuk jam peng, s'kam kënë kurrë antar partia s'do t'jem. Am bëj një deklaratë. Shqipërinë po e drejtojnë kopilat. Se t'jenë të bita aty në burra që ishin biro politikë ose në komitet qëndror. Halal e pashin më le të bëjnë qatë dënë. Po Shqipënia nuk është kartë bigjozi, zëtëmi. Që vjen t'im pushtet. Vjallë hisën tane, vjen pushtet të shaj ty, vjallë unë, më ne i dajmë bashkë, pa na pakush. Krimi organizuar në Shqipëni. Qa është kjo krimi organizuar? Ote janë shtetet 800 vjeçare. Shtetet e bashkumet Amerikës, na e ka zilinë se nuk organizon do të krimin. Ne kemi të organizum. Qa e mine, qa paqullë? Si e organizojmë një? Janë intereset, zëtër. Iku, Ben Blushi, një pjithimi të shuterisit nga politika, se zbani një parti liber. Iku, Koqo Kokdhimja, ka bërë partin zgjidhja. Undan demokristian, nuk pranon Europa pa një forcë politike demokristiane, se Europa këtë donë. Okay? Shqiptarë të tërgun të mesëm kur banë konvertimin e fesë. Për shumë arsye, dikush thot për të shpëtur xhelepit, dikush taksave, dikush dërgimin një një qërë një menë. Jo ishte mençuri, se me ato fkinë që kemi ne do ishim asimilu. Po shërbyn pozitivisht, disa lëvizjet mençura të burrave rilindas, po pse do krahasojun me fanolin këto dhjakot e ortodoksisë, asnjëherë. Pse do krahasojun me rilindas të vërtet, këta që quhen rilindas dhe unë e thash, të janë ripjellas, ripjelle, pët me stade. Shqipënia ka trashëguar brez pas brezi, historinë e vetë, adetare, që të trashëgoj unë dështi? Taulan Ballën do të trashëgoj unë në format? Ajo është një ushtar, që nuk është as kamikaze. Erjonin, Braqen, këtë do të ashtu, do thushti përmene vetëm të majtë, përmene dhe djatë përsa adreqën. Për shembull? 8 vjetë, ishte në pushtet ekzekutiv, nuk u ba njëherë një analizë. E vun një djalë që mund dukë si Europian ky Lulzim Basha. A ju vun, kur kandidote një djalë shumë i mirë dursak, politikan, profesionist, edhe tëjmë, Sokol Eldashi, dritë pasë atë e kështë. Iku, kushe propozoj, qila degë Lulzim Basha? Pse shumë lodhë i herë, hynë vitin e 5 të qëndrimit në opozitë, pse shumë lodhë? Aktivi, këshilli kombëtarët, që janë ato institucionet zinxhir, njerëzit e PD-s. Pse ikën themelusi? Pse s'u bën një analizë me njerëzit, me ato që quhen intelektual, që unë të fjalën asht intelektual, nuk e kuptoj. Intelektual quhet në gjitha enciklopeditë europiane, një njeri i shkolluar, ose jo, i cili gjitha energjitë e tij mendore dhe fizike, i vën dobi të paqes, njërzimit dhe të kombit vetë. Kush është intelektual? Ai që ka kry fakultetin? Ai që ka maru të vitrina, të kaplani e se që janë disa universitetet që umë? Privatet. Dhe umëllën me drejtë, urna? Privatet, më thëmë. Po, letjetë më privati është privat. Ekonomia të regut kërkom privat zëtë. Unë nuk jam gjelos pëse ka ba për shemë Duka. Po deri djetë i thoje Duka i krimit sot e more e bane alatë. Koka i krimi. Ka kënë kryetar bashkijet, zoti Koka. Kam respekt kryete, punoj. A ju prek buxheti, a ju prek pushteti. Atere, që të fillohet një lvizje kombëtare dhe politike në Shqipëni, kush të frymëzon? Kush të frymëzon? Partia Demokristiane ka antarë të saj dhe kryetarë zoti Noka, Nard Noka. Katolikë si Nard Noka, sa jesh, nuk është parti fetare. Partia Demokristiane në këtë teritor të Ballkanit ka dhe kristian demokratët dhe demokristianë. Partia Demokristiane duhet jetë e treta forcë politike në parlament. Dhe kryetari Nard Noka, bile unë e nga smoj shpesh, e njofë, më donë, më respektonë,
respektoj nuk e du. I them, katolik si ti ka 18 milion s'ta modh, mor nartë. Pse nuk shfrytëzon senatorët? Që ke fqin, italianët, amerikanët e ku dy. Duhet ti, tu partia tret, që u tal Fatos Thanasonaru, ishte lëvizja e skraparlive të Natosë. Që do me thonë kjo? Pse kjo ndarje e krahinore? Pse kjo përqëdnim i hymnit flamurit? Dikush është interesu. Edhe në kryet herës unë thash, a e njifni politikën dhe strategjin që në 13 ish vëndet e kampit socialist, që varëshin nga traktate i Varshavës, për t'i shkatru këto, se s'kan tradit forca politike, nuk i la kërku, gjithë kryetarët e partive 19-91 ishin i zgjodhi Ramiz Tayyip Alia. Atëherë, që do me thonë kjo? U ban kalum vitin 28, po hymë të 29-30, me këto politikuaj që i ka caktu Ramiz Alia, i vetëmi që nuk e caktoj ka ka një partisë ekologjike. Shumë interesant, namik Fadil Vehibe Hoti, që kishte dy emra nanës asë emrin babën, e tjerë. Shumë që unë mendoj të më falnerosh, edhe unë të largohem se e zjata shumë. Në fakt më bënë shenjë edhe nga rezje që minutazhi kam barruar, unë ju falenderoj që kishte në emisionin kam vështë. Unë erdha për respektuin dhe që të jemi sinqert dhe të bosit tuj, se e kam dasht, e du, se du me tender. E du me prokurim drejt për drejt. Vërtet sinqerisht ju falenderoj. Dhe teleshikuse të Adrianet ju them, natën e mirë, një gjoni zanë në vërtes, mos një gjoni ato që janë peng, të politikuajt e mrapsht. Faleminderit, faleminderit. Të ndërruar të shikues, kjo ishte konvërshtim për sot, ishim në studio me Agim Doçin. Unë ju lëdhë sërish të akim në emisionën e ardhshëm, bashk, natën e mirë.